Pas shembjes së kështjellës së kanabisit në Lazarat, por çdo vit mediat kanë emetuar disa lajme që thonë se një gangrenë ngjashme po zhvillohet me disa zona rurale pranë Krujës dhe Fushkrujës. Operacionet të shumta policore që dëshmojnë sasi rekord të mbjelljes së bimve narkotike, që shoqërohen me ndalime masive të banorve dhe që përfundojnë me seanca gjyqësore për caktimin e masës së arrestit, shoqërohen me zhurmënaj të pazakontë. Edhe shifrat e prokurorisë me 386 procedime penale në vitin 2020 dhe 184 në vitin 2021 e konfirmojnë situatën e rëndë. Por cila logjikë është duke i shtyrë banorët e kësaj zone drejt krimit? Ajo që ka lidhje me mbijetesën apo ajo që ka lidhje me pasurimin e shpejtë? As mbijetesë nuk është as nuk është për 2 milionat, është mbijetes. Se nuk kena drejt muhabeti, nuk kena me harë bukë. Po të kishtë uj, po të themi që këtu. Nuk po të themi 100%, nuk po të themi 7-8% që këti populli këtu që është këtu. Me sa njofu, me sa dihun, që janë blektor e buj, me me blektorin e bujësi. Këto do të ishin shumë të knaqur. Masa naqë, kush është ty në Robin? Varfëria e gjitha i shtyn të krimi, të kanabësi, të ke gjitha. Në veri të Fushkrujës, që të gjithë banorët e fshatit Halil, një popullsi prej rreth 3.000 banorësh, më shumë se gjysma e të cilve janë penalizuar për shkak të kultivimit të kanabisit, ja hedhin gjithë fajin mungesës o ujit, edhe ati të pishëm, por sidomos ujit për vaditjen e të mbjellave. Si pas tyre, në kohurat e komunizmit, fshati Halil ka pasur tokat të begata dhe njerëz duarartë. Shumë nga produktet eksportoheshin jashtë vendit, nisur nga perimet, domatet dhe specat. Por perime dhe produktet të tjera të bujqësis, fshatarët thonë se kanë kultivuar me sukses edhe gati 10 vite pas rëzimit të sistemit socialist, dhe se tregun e kishin të sigurt në Tiranë. Fshati Halit, kryesisht, ka qenë një fshat shumë prodhues, një fshat me vlera të larta të prodhimeve bujqësore edhe blektorale. Nga vitit 2000 e deri më sot, 2021 vit, bujqësia u ndërprej aty. Nuk ka më asë prodhim bujqësor, u paksu dhe blektoria. Varfëria në këtë fshat ka ardhë aty ku nuk shkon më. Jam i banori fshatit Halil. Problemi janë është për ujtë vaditësën e ujtë në pishëm. U ka prish kanalizimet. Dy liqenë kryuj. Ka mbi 10 vite se zdje ujti. Ujti për tërë ka mundësi më rëglohë e merdhë, se nuk është së shtetje rëglohë, po tokat e kina, s'kina që dumë këtë, ma mi viti më shtetje, se s'na hynë punë. Punë tjetër s'kina që me bënë, të shetë dabë me zonë, pa lishme se s'kina që me bënë. Tjetër, të shetë shalave do shtetin tane, që me bënë tjetër, zonë tjetër s'kina që me bënë me vra vetën, vëllaj, se s'kina që me bënë. Banorët e fshatit Halil nuk gënjejnë. Në kodrat si për shtëpive të tyre, janë ende funksional dy rezervuar të ndërtuar qysh nga kohrat e komunizmit, por që sot thjesht shërbejnë për të shtuar ngjyrën e gjelbërt në pamjet panoramike, pasi prej gati 20 vitesh uji nuk lëviz nga vendi, pra nuk shfrytëzohet. Që banorët i morëm qafë, prodhimet bujqësore mbaruan, frutikultura mbaroi, këto ishin shkaku kryesor, është, ju e keni pa dhe vetë, e keni filmu në teren, janë guroret, karierat e guroreve të licencuara pa kriterë. I ka thonë licencë, nuk i ka thonë se këtu ke kanalin, edhe mase pre kanalin.
Kanali Vaditës ka qenë, që nga fillimi, që ku fillon liqeni, e deri në marim të fshatit Zgërdhesh, që është Matan Halilit, një 2 km, ka qenë e shtrume komplet me qiment, me plaka, me gjitha, që vite uj, aty ku ishte, që kishtë ndërprere lugine, kishtë tu bacion hekuri, unë e kam po problem në ministri, kryeministri, në Ministrinë e Bujqësisë, i kam sill dhe aty, kanë erdhë dhe kanë pa, kanë bërë probleme dhe ato të gurorëve, ka erdhë drejtori ujrave, atje, më kërkuun mu, hajte, thëtë shkriptam drejt. Se si duket me drejtorin e ujrave kështë regulluata, me kërtare bashkisë, po, me deputetin, po, tha është ti shko ha drejt, o mikë, se unë nuk haj drejt. Pra këtu, është bo krim ekonomik. Ky është një punim grafik që tregon se si u imbletësit ka ndihmuar deri në vitin 2000 në vaditjen e tokave të fshatit Halil. Pas vitit 2000, gurorët e shumta të hapura në këtë zonë, ku merej material për ndërtim që kryesisht betonon të Tiranën, e dëmtuan dhe e nxorën jashtë funksionit sistemin e kanalizimit që lidhte rezervuarët me fshatin. Protestat e banorëve të zonës apo të zgjedhurve të tyre kanë qenë të shumta, por për këtë askush nuk mbajti përgjegjësi dhe në asnjë rast nuk pati ndonjë kundër reagim të strukturave të drejtësisë. Madje banorët thonë se kohë pas kohe, për rregullimin e sistemit të ujitjes, shteti ka akorduar të holla, por si për herë nuk dihet ku kanë shkuar. Fshati prej 3000 banorësh, flas për fshatin Halil, 3000 banorësh me toka, me gjitha gjërat që ka, ka 20 vite që nuk funksionon ujti i vaditjes. Pra në fshati digjet, liqeni rri këtu. Kur në fond dhe shpenzimet bëhen, ujti nuk vjetje. Pra në këtu duhet të vej dorë me njëherë, qeveria, bashkia. I kontaktuar në telefon, zoti Artur Bushi, kryetari i bashkisë së Krujës, nuk preferoi të jepte asnjë shpjegim, madje i bllokoi të gjitha thirrjet telefonike. Faktet thonë se gjatë 7 viteve që ai ka qenë në krye të bashkisë, askush nuk i ka dëgjuar kërkesat e banorëve për ndreqjen e sistemit të vjetër të vaditjes, ndërkohë që në letra, planet apo strategjitë e bashkisë që ai drejton, vërtetojnë një tjetër realitet. Në planin e zhvillimit të territorit, të hartuar nga kjo bashki në vitin 2016, specialistët kanë parashikuar mirëmbajtjen e sistemit vaditës për bujqësin, duke cilësuar se tokat bujqësore që gjenden në Perëndim konsiderohen si motor kryesor i zhvillimit ekonomik. Por nuk është vetëm mungesa e ujit për vaditje. Edhe bizneset e zonës nuk ofrojnë ndonjë pagë me të cilën një familje të ketë mundësi të mbijetoj. E në këtë pikë, edhe shteti ka përgjegjësinë e vet, pasi të paktën në planin kombëtar kundër kultivimit të kanabisit, parashikoi ndihmë në kurimin e plagëve të shkaktuara nga kultivimi i kanabisit, duke premtuar jo vetëm vende alternative pune, por edhe ndihmë në shkollimin e fëmijëve, banesa falas e të tjera gjëra të pabesueshme. Po shkon drejt krimit. Pse? Unë nuk e tjetëri, me bo familje, me majtë familje me bu, me mirë i gjatë palishme. Kush? Kush është? E para kush është? Është droga. Asha është. Vjen shtetin fund burg. Ku ka mësi popli me shku në burg sot? Fshati që kemi në fshati Halil. Në ashtyn e gjonë e kontraband. Kontraband kush është? Droga. Krimi. Që këto janë? E vjetë spagu bë kontrol për drogën, kapë dhe bekmit. Spagu të kapja të që lu drogën me kuntala, e vë të në lata. Bjo një fshatar si mjohë dhe të vajtë drogë. Por, ka edhe më keqë. Po thuaj të gjithë banorët e zonës janë të bindur se është vetë policia ajo që i shtyn personazhe të ndryshëm drejt krimit. Pas marrëveshjeve të bëra dhe garantimit të kultivimit, janë njerëzit e shtetit, ata që marrin pjesën më të madhe të fitimit. Masë janë të lidhë, ma. Janë të lidhë me shtetin. Gjysë për gjysë, janë të lidhë me shtetin. Pa, ai që merë drogë,
pagu para paret. Ai që s'pagu paret, kapet. Janë t'lidh me shtetin, kret. Me policë, me kret. Janë t'lidh, më. Janë t'lidh. O, edhe prokurori me letje. Ku ta nxjerrë? Do i del cop-cop, se merr vetëm asnjëherë më. Se merr vetëm gjithmonë. Detyrohet kultivoj prap. Po detyrohet kultivoj, o çikja shtetit, po shumit të rinis, po i. Po i ke braktisë venin tonë. Kjo është një humë e madhe për ne. Kështu, pas 20 vitesh të kaluara me frikën e arrestimit dhe me policinë në përkëmb, duket se më e keqja është duke ndodhur në mentalitetin e banorëve. Tashmë ata, për të përballuar jetesën, nuk shohin ndonjë zgjidhje tjetër veç kultivimit të kanabisit. Po shkojnë as për më horë bukës, për në shkojnë për pare, me s'ku shkin s'kan ku më pënën, ku të pënën? Ku? Ajtë mërë thotë halë pënën për zonë katastikja me 230.000 lekë. Mujt. Mal të bëjë lëgori e i, 230.000 lek, atë dalin, në ne. 230.000 lek, drejtora, atëse ata oficera të këta, fshin pusë dhe, kanë nga 3-4 hyje për persona dhe gjithë. Ata i mojnë lek, se s'mojnë me gjithë, ja. Ne mund të mojnë gjithë vjetin 5 filen lek e zonë. I mërë ata të tjerë. Polisi maj lodhë mund të ketë 200.000 euro, maj lodhëmi. Është pjesë. E sikur të dëgjonte me kujdes këtë intervistë, në një konferencë rajonale për problemin e kultivimit të kanabisit në zonën e Krujës, të datës 11 mars 2022, drejtori i përgjithshëm i policisë, Gledis Nano, paralajmëroi se punonjësit e policisë do të jenë seriozisht të monitoruar në punën e tyre. Ndaj atyre punonjës policie që do të shikohet neglizhencë, të dhash më keq abuzimin e tyre, do të qëndrohet fort. Dhe unë për këtë jam shumë i vendosur. Kam kërkuar ndihmën vetë institucionit SHÇB-së, cilët kemi bashkëpunuar shumë mirë. Dhe do të ndalohet pa asnjë kompromis ndaj çdo punojës policie i cili bën sikur nuk shikon dhe bën sikur nuk dëgjon dhe bën sikur harron për të raportuar çdo problematik të tillë. Nuk ka kompromis. Por edhe në këtë takim, me gjithë seriozitetin e pjesëmarrësve, për fat të keq, u fol për zbatim ligji dhe ndëshkim policor, por në asnjë moment nuk u cek ndonjë angazhim shtetëror që ndihmon apo orienton popullsinë në mënyra alternative të sigurimit të jetesës. Pra sa duket, strukturat e shtetit nuk kanë ndonjë plan të ndreqin sistemin e vaditjes për fshatrat pranë fushkrujes, konceptuar si pjesë të strategjisë kombëtare anti-kanabis. Sigurisht që në këtë rast, nëse uji për vaditje do të rikthehet, risku ekziston, pasi askush nuk ka siguri se banorët nuk do të merren më tej me kultivimin e bimëve të drogës. Por arsyeja thotë se shteti nuk ka se si të funksionojë me pandema. Përballë kërkesave të nënshtetasve të vet, ai ka shumë detyrime. Kështu që përpara se të mobilizojë forcat e policisë për t'i prangosur fshatarët që kanë mbjell 5 apo 10 rrënjë kanabis, shteti duhet të përmbush detyrimin minimal për t'i ofruar atyre një alternativë tjetër, një mundësi tjetër, dhe nëse pas kësaj asgjë nuk ndryshon, gjithkush duhet të ketë ndërgjegjen më të qetë, edhe pse historia ka rrëfyer se strukturat shtetërore të papërgjegjshme dhe të inkriminuara ka pasur dhe ka pafund, ndërsa komunitetet me të njëjtat epitete janë mjaft rralla.